Këz, kom menu kogja gatë dhe vendosa me qitë biznesin në emër babës e shpinë në emër tonde. Sokol, unë e vlla të kam edhe hynë këto gjana për ty, s'o problem, po... A ke fol me Artën, vlla? Për çka? Po me pyta bëna, nuk bëna. Ai, bashkë. E sheh botën si në film, o burë. Po bre, po, pa pyt Artën nuk është që kisha guxu me hy. Jo me një kredit keqe. Muj ty me të bo dëm. Edhe, kom dalë matë në shpi tem. Kjo pun pak e dyshim do këta. Do me thonë, s'po do me më nimu. Nuk është që nuk po du me të nimu. Po, fol me Artën, fol edhe me gru tane, edhe gjithë këto punë me marrëveshje, bre burr. Gazatira me më nimu, a me m'jep këshilla. Po për të mirën tande e kam, o Sokol. Se e di çka bëj. E qes edhe shpinë në emër të babës. Mos e ngarko as babën, as veten, as mu, as kërkon. Kape grun tane, fol edhe gjithë këto punë me marrëveshje.